Doktor, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë, duke qenë se është 8 marsi, doja të t'ju pyesja fillimisht se si ndodh vaksinimi, ka ndonjë preferencë për gratë apo varet nëse janë më në shumicë në grup moshat e përcaktuara? Tani, edhe pse është 8 marsi, edhe pse nuk është 8 marsi, gjithnjë, unë kam vënë në të gjitha qendrat e vaksinimit, ato që vaksinojnë më shumë që kanë gjilpërën në dorë janë gratë sot. Ah, mirë, okay, kjo është lajmë i mirë. Kjo është lajmë i mirë. Mirë, si po ecën procesi i vaksinimit në Britaninë e Madhe? Është një proces i ka nisur në dhjetor, kur të gjithë pyesnin filloi vaksinimi, atëherë si janë rezultatet. Edhe në intervistat e para që kam dhënë me ju, ka qenë këto rezultat do ta shikojmë pas disa muajsh kur të filloi të vaksinohet një pjesë e gjerë e popullsisë. Dhe për fat të mirë, vaksinimi ka filluar të funksionojë duke ulur numrin e të prekurve nga COVID. Në qofë se kujtojmë, në dhjetor në kishim një numër të madh të pacientëve, sepse e dim që varianti angles shpërndahet më lehtë se sa tjerë dhe ka një sëmundshmëri akoma më të madhe, por pastaj avash-avash mbas muajit janar, mund të themi, kur numri të vaksinuarve në Britaninë e Madhe u rrit dhe njëkohësisht, jo vetëm vaksinimi, por dhe masat restriktive që ka bërë qeveria angleze, duke duhet ta keni parasysh që jemi që në nëntor, që jemi në lockdown, me përjashtim të 12 ditëve në dhjetor, kur çdo gjë është mbyllur me përjashtim të ushqimorëve. Dhe kemi parë që mbas mesit të janarit, fundit të janarit, numri i cëmurve që frekuentojnë spitalet dhe që shtrojnë në spital, vjen gjithnjë duke ulur. Unë mbaj mend turnet e fundit që kanë bërë në emergency, në atë, si thonë, urgjencën mjekësore të spitalit tim, dhe mund të kemi 2-3 pacientë në ditë, do të thënë që është një numër shumë sa që kemi reduktuar dhe zonën ku kemi pacientët me COVID. Natyrisht njerëz që vinë të friksuar janë, njerëz me probleme respiratore janë, kanë filluar më në fund të vinë për fat keq, them unë, jo për fat mirë, po edhe pneumonitë normale, bakteriale, jo vetëm pneumonitë na COVID-i. Do të thënë kjo tregon që avash-avash gjendja po kthehet në normalitet në anën e mjekësisë, por akoma nuk është kthyer në normalitet në anën sociale. Sepse këtu vazhdon të jetë rrok edhe ekonomike natyrisht, po ana sociale këtu jemi vetëm 4 muaj të mbyllur dhe jemi nuk na lejohet të dalim jashtë Anglisë, sidomos personelit mjekësor. Ti je ngra, po burra nuk ka të tan kjo. Për fakt sepse duhemi këtu. Çfarë po përdorni, çfarë vaksine po përdoret më shumë në Britaninë e Madhe? Bëj këtë pyetje sepse më pak ka shumë informacione kontradiktore që vijnë sa i përket AstraZeneca-s, ku duhet përdorur, të cilat grup mosha, sa efektive është. Atëherë, unë po ndjek këtë proces që në fillim, dhe në fillim ne kishim vaksinën e Pfizerit, sepse ajo erdhi para, ajo doli para në treg dhe fillojnë njerëzit të vaksinoheshin. Pastaj erdhi Moderna dhe më në fund u aprovua dhe AstraZeneca. Gjatë saj periudhe, të gjithë vaksinat kanë dhënë efektet e tyre, se disa vaksina kanë dhënë dhe efektet anësore të tyre, të gjithë i dim tani nuk është koha për t'i përmendur, por efikasiteti këtyre vaksineve u pa duke arritur një numër të madh njerëzish të vaksinuar. Tani kemi 21 milion, ishin të dhënat e djeshme, të vaksinuarve në Angli, do më thënë 1/3 e popullsisë aktive, dhe duke esur me këtë ritëm 300.000-400.000 vaksinuar në ditë, arrim që të pak të mbrënda fondit të prillit të kemi rreth 40 milion të vaksinuar. Këtë do me thënë që imuniteti grecit është bërë në këtë periud. Dhe edhe masat restriktive do fillojnë të ulen avash-avash. Sot në Angli hapen shkolla dhe kjo është një gjë shumë pozitive, sidomos për fëmijët që nuk janë më të detyruar të rinë në shtëpi dhe prindrit kanë mundësi që të dalin të shkojnë në punë dhe të fillojnë jetën e tyre normale. Dhurat e mirë për gratë. Dhurat e mirë për gratë, po edhe për babat, natyrisht, se ju mendoni vetëm për gratë, po jemi dhe neve. Ne mendojmë si në Shqipëri ku barën më të rënde kanë gratë. Po, barën më të rënde kanë gratë, po këtu është ndarë puna midis gratëve dhe burrave, se cili e shikon, se cili ndihmon njëri tjetrin. Ai është emancipimin. Emancipim nuk do me thënë që të kujtojmë për gratë vetëm një ditë. Emancipim do me thënë që të kujtojmë për gratë çdo ditë, 7 mars duhet të jetë çdo ditë, jo një ditë. E vërtetë. Natyrisht. Apo 8 mars, në fakt. 8 mars, s'ka gjë. Pamerak, sa i përket AstraZeneca-s, si po veprone? Atëre, në fillim ishte septike, sepse
thoshin se pronë grumoshat e vogla në midis 30 deri në 50 vjeç, pastaj shtyn deri në 60 vjeç. Tani sipas një studimi italian mund ta përdorin edhe në moshat e tjera të më të rritura. Është një vaksin klasike, si vaksinat që kemi bërë deri tani si vaksina e gripit ose si vaksina Sputnik. Është e njëjta teori vaksin, procedur vaksin e vaksinës. Nuk mund të them që është e njëjta vaksin. Por që ka vepruar tër këto vite dhe do veprojë edhe tani, është duke vepruar. Ajo që bëre tek pacientët e mi, shikoj njerëz që kur kanë bërë antibody testin përpara vaksinës, që e kanë patur të ulët nivelin e antibody test, sepse ne vaksinën e bëjmë që të krijojmë antitrupa. Dhe mbas vaksinës, niveli antitrupave, flas me AstraZeneca, por edhe me vaksinat e tjera, është rritur në mënyrë të konsiderueshme. Kjo do të thënë që e ka dhënë atë boostin, atë shtyrjen për rritjen e antitrupave. Njëkohësisht edhe te njerëzit që nuk e kanë kaluar COVID-in më përpara dhe ata kanë krijuar antitrupat e tyre. Kështu që vaksina funksionon. Pastaj nga ana politike, se cila është më mirë apo më e keqe, kjo është një diskutim i kotë që nuk ka vend. Rëndësi ka që vaksina të bëhet sa më shumë njerëz të arrin ta bëjnë. Dhe për fat mirë Anglia i ka siguruar vaksinat që në fillim në të kundërt me Evropën. Dalje nga Brexit-i është i pari hap pozitiv i Anglisë që tregon që Brexit-i në këtë rast po funksionon. Unë nuk jam Brexit, jam kundër Brexit, por pam që në bazë të Brexit Anglia nuk u varr nga Evropa, por arriti të ecte vetë në rrugën e saj dhe tregoi një farë pozitiviteti në luftën ndaj Covidit. Tu jemi duke dalë nga pandemia. Qeveria angleze, edhe pse numrat janë ulur, kemi 6000 të prekur, që është asgjë. Mund të themi, janë numrat që kemi pasur dikur gjatë verës në shtator, dhe prapë se prapë nuk është e hapen masat me njerë që në thënë të hapë, të krijohet liria sepse ullë numrit të prekurve. Ne do vazhdojmë me këtë ritëm deri në fund të qershorit, kur një samë shumë një pjesë e gjere popullsisë të jetë e vaksinuar, dhe numrat të jenë pothuajse në zero. Kjo është me hapat nga dalë dhe të sigurt. Jo me euforin që ja hodhëm tani e dolëm. Kam dhe një pyetje të fundit sa i përket emigrantëve. Ju në fakt keni marrë edhe nisma për t'ju ardhur në ndihmë shqiptarëve. Si trajtohen ata? Çfarë ndodh në trajtimin e tyre, qoftë kur janë të prekur apo sa i përket vaksinës? Tani emigrantët, unë ndjek më shumë emigrantët shqiptarë dhe një pjesë edhe ne ata na interesojnë në fakt. Jemi të gjithë njerëz në këtë botë, natyrisht. Edhe mënyra shumë e dim që shumica e emigrantëve shqiptar në Angli janë pa letra, dhe kjo nuk do thotë sepse nuk mund të frekuentojnë spitalet, por të gjithë janë të ndrojtur, janë të tundur, se kam frikë se po të shkojnë në spital se mos më denoncon spitali, sepse mos më krijon probleme, më heqin, më marrin, më bëjnë më kthejnë mbrapa në Shqipëri. Dhe mundohen që të mos shkojnë, por duke u rënduar nga gjendja shëndetësore. Unë që në nëntor kam hapur një studio private ku i ndjek emigrantë shqiptar, nuk më duhen as letra, as gjë natyrisht. Dhe kam patur shumë raste të sëmurë me Covid që i kam ndjekur vazhdimisht, më kanë marrë edhe në orët e natës pa pushim. Gjithë një telefoni ka qenë i hapur, sa që edhe bashkëshorti im më thoshte: Avash, nuk do japësh jetën edhe ti. Me gjitha të, për fatë mirë, të gjithë pacientët kanë esur mirë, mund të kemë qenë mbi 50 pacientë që i kam ndjekur në studion time dhe vazhdojnë të vinë, vazhdojnë të ndjekë, edhe pse numri tani është, mund të kemë rreth një javë që nuk kam pacientë me të rinjë me COVID, janë duke shëruar dhe ata që ishin kanë mbaruar janë thyer në jetën e tyre normale. Është një iniciativ edhe për anën e vaksinimit, sepse këta njerëz që jetojnë në Angli që nuk janë të regjistruar në asnjë lloj vendi, kanë nevojë të vaksinohen, kështu që jemi në kontakt me mjekët e familjes lokale dhe me mjekët shqiptar në Angli që të ndihmojmë shqiptarët në procesin e vaksinimit, të ndihmojmë ata që të vaksinohesh duhet të regjistrohesh diku, se nuk mund të vaksinohesh pa u regjistruar natyrisht. Edhe po mundohemi që ti mbushim mendjen, ti themi të regjistrohen te mjekët e familjes lokale, në mënyrë që të kenë një farë asistente të paktën për vaksinimin në mënyrë që të mbrohen nga COVID-i dhe nga sëmundjet e tjera, sepse nuk është vetëm COVID-i në këtë botë, po janë edhe shumë sëmundje tjera që njerëzit kanë nevojë. Unë tani pacient nuk kam me COVID, kam pacient me sëmundje tjera, po njerëzit kanë nevojë dhe duhen ndihmuar. Ju falenderoj shumë, doktor, që ishit sot me ne, ishte vërtet kënaqësi biseda me ju dhe frymëzues shëmbulli juaj. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Miru pafshim.